Të joshur gjithnjë më shumë nga bursa në vendet e tjera. Të rinë në Shqipëri të nxitur nga programet e ndryshme Erasmus që nxjerrin gjithnjë më shumë fakultete publike, duket gjithnjë më të prirura për të kryer studimet e nivelit master në vende më të zhvilluara si Gjermania, Italia dhe Spanja. Në kuadër të programit Erasmus, Fakulteti i Ekonomisë ka një numër bashkëpunimesh dhe marrëveshjesh me universitetet të tjera, në të cilat studentët tan kryejnë shkëmbime mobilitetesh. Thirrjet janë të tilla ku studentët mundësohen të ndjekin mësimin pranë universiteteve të huaja në një semestër. Sipas Institutit të Statistikave, të rinë të grup moshës 20-24 vjeç, të cilët përfshihen në të dyja kategoritë studimeve, si ato bachelor, por edhe ato master, vërehet se rreth 35.000 student ndjekin bachelorin, ndërsa paralelisht vetëm 13.000 ndjekin masterin në nivel kombëtar. Duke nxitur psioj që këta individ që bëjnë masterin jashtë të bëhen pjesë e tregjeve ndërkombëtare të punës. Ky mekanizëm i ndarjes së eksperiencës nuk zhndërohet në kthim të përvojës brenda vendit, por shërben si një memorie e mirë, një kujtesë e mirë për studentët për ta tentuar emigrimin në këto vende siç ka ndodhur më së shumti në realitetin e të rinjve shqiptar. Nga ana tjetër duket se studentët që ndjekin studimet master në vend janë gjithnjë më të prirur drejt fushave ekonomike. Në vitet e fundit kemi një trend në rritje të aplikantëve në programet e ciklit të dytë master. Ka një dominancë tek masterat shkencor krahasuar me ata profesional. Në këto vite dominojnë degët kontabilitet, auditim, financë.